Muzikë kjo pak herë nga ka bërë konfuz të gjithëve, me deklaratat e ndryshme për jetën e ti sentimentale. Herë tregon se është single dhe herë tregon se dikush i ka rëmbyer zemrën. Herë thumbon të dashurin e ri të Loredanës, herë na tregon të bijen Hana, duke kërkuar llogari për vajzat me të cilat ai shfaqet në videoklipe. Por së fundmi, ai vetë ka treguar se nuk është fare i aftë të flirtoj. Reperi ka ndarë një meme në Instastory, ku krahas shuhet, unë kur përpiqem të flirtoj. E po kjo është një arsye mbase pse akoma ai është single. Ndonëse për këtë fjallin e fundit nuk jemi kur të sigurt kur bëhet fjallë për mozik. Kujtojmë që një muaj më parë ai tha se është në një lidhje duke shuar, në fakt nuk jam single për 11 muajsh dhe e dua,